Kur kam bisedu me kryetarin e partisë Guxo, kur më është kërku, kur e kim bisedu, u kon një moment shumë i mirë, Arben. Hmm. Pse u kon i mirë, se u kon shumë i shkurt, s'kena pas shumë llafet pazareve, hiç s'kena pas. As posteve, as ofiqeve, as shka po bëhet e shka s'po bëhet. Ka pas rreshtim momental i qëllimit për me nxjerr Kosovën në progres, me prosperu ky vend. Që kjo Kosovë e jonja, e madhe e vogël, që kjo republikë. Që kjo republikë e guximtarëve të Rugovës. Kaq e kom pas unë me zotin Peci, kryetarin e Guxos, bisedën. Tjerët mund të mendojnë, po argumenti jem u konë në qoftë se jo me ministrin ma të suksesshëm, jo veç kësaj qeverie, po të gati të tona qeverive që i ka pas Kosova, nuk rreshtohesh, s'bahesh bashkë, me ia dhon një krah venit, Atëherë, kur ki m'u rreshtu? Shka ki me bo ti? A ki me dalë të ditën e lume, çdo ditë lume, dy, me dy vite tona, për, a ka rugovizëm te, dy slogani a ka rugovizëm te Guxo? Kur, absolutisht, kjo është pralla ma, ma e shemtueme. Sa atë prallë e bukur me i vnu thmin gjumë s'është. Ibrahim Rugova ka partinë e vet historike, me cilën u shpall pavarësia e Kosovës, e cila ka udhëheq vendin nja tri raste me qeveri. O ose katra. Part, Rugova ka partinë trashëgimtare të rugovizmit. Prandaj, prandaj, shumë po- ma shumë zoti Ahmeti kam drejt unë me thirrë rugovizëm se zoti Gashi me ata të vet. Unë s'kam drejt? Më fal, shiko, unë me Ibrahim Rugovën jemi konë se bashku në këshillin Ti e kom parti parlamentare. Na e ke kritikuar parlamentare. Jo, jo, e ke nënshkru që aty themelimin e LDK-s edhe ke dalë. Në këshillin koordinues. Ke dalë. E pavërtet. E ke themelu partinë parlamentare. Leje bre, po si më kole. Po paskon mirë kishin në LDK. Po, në rregull jemi. Po unë kum qenë me Rugovën në LDK në këshillin koordinues të partive. Janë edhe plot tjerë. Edhe plot tjerë janë konë. A muj me zoti Ahmeti, a muj me zoti Ahmeti. Unë jam me të njëjtën monedhë zoti Matoshi, nuk di çfarë të bëj më shumë. Okej, faleminderit. Po vazhdoni. Fali, kush ta fali këto? Marre do të më thon. Pse? Burri plak. Pse? Nuk e është, nuk është e pranueshme, nuk o fer. Çka i thash? Është e ulët. Çka thash? Qysh more, unë jam guxo, o zotni. Nuk ki lidhje me rugovizëm ti, unë e kom lidhje me rugovizëm. Farë autoriteti. Në këshillin koordinues të partive politike shqiptare. Punë e madhe. Dhe kum qenë në Washington me një republikë për ty. Me të vërtet? Po ti je numër. Ti s'ki fytyrë. Që t'jo problemi. Kurrfarë autoriteti. Ti je veç numër. Kurrfarë autoriteti. E unë kam identitet. Sot ki kryetar të LDK-s, sot ki kryetar të LDK-s që s'ka të bëjë kurgjo me Rugovën. Non pas kanë kalit. Kurgjo s'baj me Rugovën. Non pas kanë kalit. Kurrfarë rugovista janë ata. Unë, a? Pi thu një djali, që u rrit në frymën e Rugovës. Ti? Edhe ti po thu unë jam konë me Rugovën. Ti ke dalë ke tradhtu, ti ke dalë LDD, ke tradhtu shpinë e vjetër. Qysh? Ti. Me LDD nuk ka qenë rugoviane. Shka po thu? Ku dhe as atëherë? E partia parlamentare ka qenë rugoviane. Jo ka, unë e thash po me Rugovën, ngo, zoti Ahmeti. Faleminderit që ma ndihmove Arben. Unë jam nënshkrues i konventës LDK, zoti Ahmeti. Qartë. Vo, vo, Jam nënshkrues i konventës. Ma bre Halil Se rugovizmi kemi qenë gjithë na. Ma me se turp po kjo. Ma me se turp po kjo. Po shiko Krejt ti pranoj. E, a një në dheta ti? Krejt ti pranoj. Po ti s'ki ide po këtë po në dheta. Te tonve. Mo që mi thonë Blerim Gashit. Që i ba ju ma rugovist se partia ti. So rugovist, po. Me qka? Qysh me prishë me alat, me mish.